USB. Vetëm mendojni sikur USB-a juaj që ka shumë dokumente dhe materiale të rëndësishme të humbas. Jo vetëm punën tuaj u merr lumi, por hajduti mund të përdorë të gjitha informacionet që gjen aty në portofolin e juaj. Kartat e kreditit dhe debitit. Nuk është ide mirë mbajtja e të gjitha kartave tuaj në portofol. Nëse humbni atë, ka mundësi që ai që e gjen ose hajduti t'i përdorë ato para se ju t'i mbyllni. Është më mirë të mbani një kartë që do të përdorni ditën kur do të dilni. Faturat e dyqaneve apo bankave dhe gjeqet. Një hajdut profesionist me ndimin e këtyre faturave mund të ketë çështje në informacione lidhje me transaksionet tuaja dhe madje edhe në llogarinë tuaj bankare. Një nga skemat më të zakonshme që përdorin mashtruesit është kur ata kërkojnë një rimbursim duke përdorur faturën e dikujt tjetër në përpjekje për të kryer një send të marrë nga një dyqan. Mos harroni se fatura juaj është një dokument dhe nuk duhet ta kaloni atë tek askush. Kartën e sigurimeve shoqërore. Nëse ai duhet të portofolit din në numrin tuaj të sigurimeve shoqërore, ata janë në gjendje të aplikojnë për kredinë e armën tuaj ose madje të marrin një punë dhe të fitojnë të ardhurat. Mbajini kartën me mirë në shtëpi dhe sigurohuni që numrin të mos tregohet në dokumentet të tjera.